Rjedhëzimi dhe rinisja e gërmimeve arkeologjike në qytetin Ilir të Irmajit në Gramsh do të jetë një mundësi e mirë për qytetin dhe zonën e cila vitet e fundit ka marrë një zhvillim të fuqishëm pas ndërtimit të hidrocentralit të Banjës. Një grup arkeologësh të kryesuar prej profesor Neritan Cekës po shohin mundësitë për rifillimin e gërmimeve në Irmaj apo Kodrion pas 70 vitesh. Jemi në shkurtim të mundësive për të rifilluar gërmimet që janë bërë për herë të parë në vitet 50. Nga Dimostem Budina dhe Frano Prendi, cilat kanë dëshmuar një qytet shumë të rëndësishëm, mendohet që tjetë kodrën i përmendur burimet e lashta. Për arkeologu Neritan Ceka, ky qytet është një nga më të rëndësishmit në Ilirinë e Jugut. Përmendet në burimet antike, por edhe një qytet i brëndshëm, i zhvilluar në kushtet e themi Ilirisë së kohës të lulëzimit të qytetet. I kram që ka qenë deri sot jashtë vëmendjes së arkeologjisë shqiptare. Qëllimi i kësaj vizite është që ta risjellim Gramshin për rolin që ka luajtur në zhvillimet historike dhe kulturore, veçanërisht në të periudhës ilire, po dhe asaj mesjetare. Gramshi është një prej zonave më piktoreske të Shqipërisë dhe rikthimi i gërmimeve arkeologjike në Irmaj do të jetë një augur i mirë për turizmin, por edhe për historinë e lashtë që mbart kjo trevë.